Konsumi i qytetarve gjysmën e 2 të vitit që sa po lam pas njo një një rijalërim pas nga dalsimit që uvure në gjysmën e parë të po këti viti. Si pas të dënave të institutit të statistikave për e curin e trektis me pakits në vend, indeksi i konsumit u rrit me 10% në këtë periud kreasuar me 3 mujorin e 2 të vitit. Peshën më të madhe në këtë rritje, e ka zënë trektia dhe mirë mbajtja automjetëve. Si pas instatit, shqitblerja e makinave u rrit me gati 25%, për automjetet e reja apo të përdorura. Përsa i përke të rektisë së madrave ushqimorë, rritja ka shumë më e letë 0.3%, pashtu si pasin statit rritje të rritjet të rektisë me e ka pasur dhe në grupin e pajisjeve shtëpjake me afro 10%, nërko që ullje të konsumit gjatë tre mujorit të tre të vitit kaluar, është nuar në grupin e artikujve e veshje dhe këpuc me gati 15%.